shkruan Spartak Ngjela. Liderët politik që merren me kundërshtarin edhe në ditë feste duhen përbuzur, ata urrejnë popullin e tyre. Kur një lider politik merret edhe në një ditë feste kombëtare me kundërshtarin e vet politik, por jo me gëzimin e shoqërisë së tij, ky lider në brendësitë psikikës së tij urren popullin e vet. Po pat një të tillë kur mos ju afroni, përcillni përbuzje dhe përçmim. E dini pse? Sepse ky lloj njeriu urren gëzimin e shoqërisë së tij. Këta tipa të smur mendërisht i shtyn urrejtja e tyre që të mendojnë me mleth për prishjen e këtij gëzimi mbar shoqëror. Ata këtë natyrë kanë pasion patologjik. Vërtetësisht, këta nuk e arrin dot këtë qëllim absurd, por duke menduar në lajthim se u kanë prishur festën bashkombasve, këtyre ju lehtësohet mlefi i tyre skizofrenik, sepse si rregull këta tipa janë skizofren. Në fakt kjo është tani një aksiom e njohur psikologjike për psikikën e një lideri të shitur, që është shitur se urren popullin e vet dhe ju shërben armiqve pushtues të vendit të tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.